Ju përshëndes, kjo është Tropojë e Vjetër, këtu unë jam rritur. Nuk kam lindur, këtu kam lindur në Bajramcur, në qytet, por në fakt kam qenë foshnje, kur ne kemi ardhur pikërisht në këtë qytet, që sot është thuaj se me pak fare njerëz. Gjithsesi, tek ai balkoni që është izoluar tani dhe është i bardhë, ai është balkoni im. Aty ne jemi rritur 5 fëmijë, unë jam fëmija e tretë. Dhe kam daluar sot me një emocion shumë veçantë, të them të drejtën. Kam shumë vite pa ardhur. Gati nuk është se e njoha mirë rrugën apo vendin, por prapë është ai vend që un kam kaluar një fëmijëri të jashtëzakonshme, shumë të lumtur. Okej, në xhep mbaj një libër që inspiruar nga ky vend dhe nga gjithë rrethi i Tropojës. Ne i quajm vajzat Çika kur lindin, kështu që un kam qenë Çika e Xhemalit dhe e Borës kur linda e treta në radh. Libri është në anglisht dhe mban po të njëjtin titull Çika. Dhe thjesht e ndaj me ju në këtë video për arsye se ndihem shumë mirë prej faktit se huazova pikërisht mënyrën se si quajnë vajzën në këtë vend, Çik, dhe shndrova atë në një hero. Dhe ja dedikova këtu të gjithë të rinjve dhe të gjithë atyre që besojnë që duhet ta mbrojnë tokën, vendin dhe t'jenë krenar për ato treva që i kanë rritur dhe të mos ta mohojnë kurrë në jetë, po ta ngrejnë sa më lart të jetë e mundur. Sot është një ditë e vranët, po bie shi, por unë ndihem shumë ngrohtë. Jam shpinë time.